dihet shumë i lumtur. Në radhë të parë duhet i falenderoj të gjithë anëtarët e klubit futbollistik të Shkëndijës për mikpritjen që më kanë bërë, për profesionalizëm të treguar, për besimin dhe për vlerësimin si futbollist që më kanë bërë. Shkëndija, përveç faktit se është një kënaqësi e madhe, mund të them që është një privilegj shumë i madh për mua si futbollist, sepse Shkëndija të gjithë e dinë se është dhe do të mbetet gjithë historia e gjithë shqiptarëve këtu në Maqedoni, në vendin tonë. Jam shumë i lumtur për zgjidhjen me Shkëndijën, sepse rikthehem në atë dhe, rikthehem në veçanti pranë të afërmë të mi, që është një energji dhe një sen që nuk përshkruhet me fjalë, sepse deri tani kam luajtur çdo herë jashtë. Çka më mbetet mua? Më mbetet vetëm se me punë, me angazhim, me djerës dhe me përkushtim maksimal, t'ju au kthej Shkëndijës në fush gjithçka që më kanë bërë deri tani, edhe them të drejtë me nxit presionist me grupin.